Tretërin janë vënë në pranga të policisë së Shkodrës pasi tentuan që të trafikonin lëndë narkotike të llojit cannabis sativa në drejtim të Malit të Zi. Ata u arrestuan në vendin e quajtur Kryqëzimi i Gabonit në kuadër të operacionit koduar me të njëjtin emër. Drejtuesi i automjetit Robinson Malaj, 24 vjeç, tentoi të largohej dhe hodhi çantat me lëndë narkotike në rrugë, por u neutralizua menjëherë nga policia. Përpos Malajt në pranga ran dhe Ronaldo Malaj, 28 vjeç, dhe Orient Sokoli, 21 vjeç, të dy banues në bajz. Në cilësinë e provës materiale u sekuestrua 21 kg e 500 gram kanabis, automjeti me cilin po transportoi lënda narkotike dhe tre aparate celular. Në bashkëpunim me prokurorin, vijon puna për zbardhjen dhe dokumentimin e plot ligjor të këtij rasti, ndërsa tretërinjtë e vënë në pranga, do të përballen me akuzën për trafikimin e lëndëve narkotike kryer në bashkëpunim.